Ministre Arsimit e Viskushi në një sansë dëgjimore në Komisionin e Edukimit dhe Informimit Publik deklaroj se janë përgatitur disa skenar për zhvillimin e procesit mësimor të këti viti në rast se do të përkejsohet situata e pandemis. Skenari parë do të tjetë mësimin auditore, ndërsa mund të ketë edhe rikëthim të mësimit të kombinuar apo online në varsi të situatës së pandemisë dhe në varsi të vendimeve që do të marrë Komiteti Ekspertve dhe Ministria e dhe Brojtje Sociale, ne kemi përgatitur tre skenarë. Skenari në mësimit në prezencë fizike, i tili po aplikohet sot, skenari i kombinuar, dhe skenari i tretë që është skenari më i vështirë, më ekstrem i mësimit online. Ministria u pyet nga deputeti Luciano Bocci pse nuk reagoi për konfliktin e dhunshëm që ndodhi pranë shkollës Çajupi, ku pati konflikt të dhunshëm dhe të shtënë armësh. Kushi tha se mësueset janë pezulluar dhe është ngritur një grup pune për të analizuar qështjen. Nuk është e vërtet që nuk kemi reaguar. Të dyja mësueset janë pezulluar nga puna dhe po, po analizohet e gjithë qështja kemi ngritur një grup pune pikrisht për të trajtuar situatën. Jo me një të rëndë lapsit mund të hiqet një mësues nga puna. Pas i verifikohet rasti, ne marri mas. Gjatë fjallës e saj, ministri atë se këtë vit, po hertohet një plan ku janë parashikuar të jenë 500 kuota shtes për të zvëndësuar mësuesit në rast të skenarit më të keqë.